Përshëndetje miq, sot do të përgatis bukë leporushi. Kjo bukë dele but pambuk dhe me plot shije. Këtë bukë dikur quheshin si mite dhe t'lekshe. Në kohën e komunizmit, më vonë morën emrin bukarushi ose bukë leporushi, sepse janë bukë të buta pambuk. Si fillim në njen hedhim ujin e vak, qumshtin e vak, sheqerin, majën e bukës. I përzi mirë dhe shtoj mielin, një vezë, qumshtin pluhur, pak gjallë, kripen. I përzi mirë me anë të një shpatulle, siç po i shikoni në video. Më pas brumin e kalojmë në tavolinën e punës, e punojmë edhe pak me dorë dhe brumin e kemi gati. Pastaj brumin e vendosim në njen, e mbulojmë me picet guzhine dhe lëm të pushoj për 1 orë. E lëm të pushoj për 1 orë që brumi të dyfishohet. Mbas 1 ore, shikoni pra sa mirë është dyfishuar brumi. Më pas e vendosim brumin në tavolinën e punës, e ndajmë në copa. Këtë copa i rumbullakosim në kulaç. Pastaj e hapim secilin kulaç me pak miell për së gjati, pastaj e mbledhim në formoleje dhe i vendosim në tepsi të shtruar me letër guzhine. I mbulojmë me pecet guzhine dhe i lëm të pushoj këtë radhë për 20 minuta. Mbas 20 minutash i shohim që kanë ardhur për qef. I spërkatim me pak ujë, ja kështu, i presim duke u bërë nga 3 viza dhe i çojmë në furrë për të pjekur në temperaturën 200 gradë për 10 deri në 15 minuta. I nxjerrim nga furra, janë pjekur mirë, kanë marrë ngjyrë të artë, kanë dalë të buta pambuk, pra kanë dalë bukë speciale. Tani bukët e leporushit janë gati për të shërbyer. Pra këto janë bukët e leporushit që i hanim dikur. Kjo pra ishte receta ime për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Ju boft mirë nëse e provoni. Faleminderit.